Kënga juaj, programi i përditshëm që ju informon mbi të rejat në muzik. Kënga juaj, showbiz dhe historinë e hiteve dhe artistëve legendar. Kënga juaj, vjen çdo ditë në Radio Shkodra 92 MHz. Vlerat e një qyteti të lashtë, të kthendura ndër tinguj, ndërthurur me perlat e muzikës popullore shkodrane, do të vinë çdo ditë në këtë program. Përshëndetje miqtë e misionit Kënga juaj. Ja kur i takohemi sërish së bashku, kësaj radhe kemi një surprizë shumë veçantë. Realisht ne kemi shumë për zemër promovimin e talenteve të reja. Dhe kësaj radhe jemi me një vajzë që përveç se kemi talent të ri në muzikë, e kemi edhe një vajzë shumë bukuroshe. Ju do thoni për kë bëhet fjalë? Është pikërisht Saravela Hasanaj. Faleminderit. Përshëndetje dhe mirë se vjen në Radio Shkodra në Kënga juaj. Mirësi u gjeta, kënaqësi. Faleminderit ty që i dëshirën t'jesh pranë nesh për hirë të vërtetë, sepse ka nga ata që ndoshta e kanë edhe kompleks këtë pjesën, kurse për ne është kënaqësi kur kemi talente të reja që janë së bashku me ne, se edhe ne na japin motivin. Edhe ata ndjehen mirë, besoj kështu do të pyesim në fund të intervistës se si i ndjer me ne. Shumë mirë, ndjej që ushtash se do të ndjehem mirë. Kur them me ne, bëhet fjalë për Mario Gjinin që e kemi. Prapa. E kemi atë. Okej, okay, kështu që e kemi masakruar sot, jemi dy goca që të them, të dyja lëra më. Mirë, Sarabel, për te shakas gjithçkaje, ke filluar një karrierë që nuk është as pak e lehtë, besoj. Është të vërtet që nuk është as pak e lehtë, por kur është dëshira, mendoj që bëhen tana. E bukur kjo. Qysh kur filloi dëshira jote për muzikën, karriera, si nisi domethënë gjitha? Qysh e vogël, qysh klas par, kam pas qef me kënu, edhe mësusi muzikë gjithmonë më shtyte për me kënu, edhe senala. Aty ke filluar për të... Cila ka shënë kënga parë? Mban mend të fillimit? Kënga parë, kur kanë klas parë, Abetarja, kur kanë kështu. Abetarja kur mbaroi. Na ke kujtuar një moment shumë magjik për hir të vërtetës, është një moment shumë i veçantë. Ishin mësuesit ata që filluan të jepnin shtysë më tepër për të vazhduar, e vunë në re këtë talentin tënd të fshehur një performancë? Po, po, po. Smile Ramen e përshëndes shumë, është mësuesi jam i parë i muzikës. Fal ti, mendoj që un kam ecë, sepse ai ndoshta familja jam ose njerëzit tjerë thoshin që është fëmijë, ton fëmijët kanë qejf me kënu, për shkak mos e di çfarë mos e vazhdo. Kurse ai ka kënë disi di ka thonë mamës teme, babës teme që kjo vajzë ka për të hecë, mos ja nani dhe me thonë muziken, edhe falë ti kam hillë në shkollën e mesme të muzikës për një Kjakova. Shqo që e përshënë shumë. Kjo është një veçantim, pak sepse shkolla për një Kjakova, po nxjerra shumë talente dhe jemi krenar për këtë pjesën, është momenti për të përshëndetur edhe bashkëpunimet, sepse kemi patur shumë nga shkolla për një Kjakova pikërisht në kënga juaj. Ne do të vazhdojmë intervistën me Sarabelen, po kësaj rallë kemi zgjedhur një vend që është shumë i frekuentuar nga të gjithë dhe është një moment dhe vend shumë i këndshëm. Sarabela, sa je lidhur me Shkodrën? Besoj se je shumë e lidhur me Shkodrën. Jam e lidhur si qysh. Në gjimnaz, më thonë qysh vit parë deri tash për di Shkodrën. Je këtu çdo ditë. Po, pavarësisht se jam Shkodrane. Kjo, domethënë, ishte ajo ideja. Si janë shoqëria Shkodrane? Si e shikon ti në përgjithësi me shoqërinë që ke? Janë shumë të mirë. Unë me çka kam njohë, domethënë, se si njofton Shkodrën, po ata çka kanë pas bëj unë me ta, janë shumë të mirë, janë shoqënisë. E kuptojnë këtë tipin tënd ekspresiv që je ti? E kanë marrë vesh me kohë. Ja ke bërë të ditur, edhe kjo është e bukur. Kur këndon Sarabela? Kur këndoj? Gjithmonë. Këndon në dush Sarabela? Në dush, kur s'kam kënë shtëpi, marr një telekomandë për para, edhe performoj. Këndon shumë kjo, vazhdojnë akoma ajo... Le ta themi sepse ishim fëmijë kur e bënim këtë pjesën, por nuk i ndahemi. Fëmia malo. Mirë, sa vjen? Okej. Okay. Mirë, s'ka gjë, mirë është kjo, kështu urojmë të mbetesh gjithmonë sepse do të mbetesh re thon. Ne kemi fëmijë në shpirt. Okej. Okay. Ne kemi vënë re që ke një shpirt shumë fëminor në kuptimin dhe sensin e mirë të gjithë energjisë që na dhuron. Mirë, në fakt e dashur Sarabela, ideja e kësaj interviste është pikërisht kënga jote më e re, pavarësisht se gjithçka që duam të prezantojmë tek publiku. Si lindi ideja kësaj kënga të re dhe duat më shpjegosh pak sa si u realizua, pse një titull mendja? Unë e kam pas në plan shumë më përpara, por për shkak se unë prej tani gjanat për
virusin, dhe më thonë, unalen. Sa filloj më hap rruga këta gjana që fillon pak me qarkullu, shkova për ta ba këtë kongë. Ideja kongës në fatë kë fletë për një djallë, cilin ai e ka morë veç që unë e përqej, edhe ka njës dhe më thonë jo ritmenja ti, me basë sikur nuk interesan. Edhe pranaj është, se tu ka ritmenja, menja ti nuk e ndjenja. Shumë e bukur. Më thonë me bëhë tipin. Shumë ide interesante. Mirë, ka lidhje me jetën reale? Jo, fare. Ashtë ideja e tek shkruses, që s'ka lidhje me mu. Unë thjesht e demonstruam. Si e pritë, si kënë kur të prezentua? Më përqeu. Që shfidhim, më përqeu dhe e mora. Mirë, hasësh një jetën tënde të përditshme me paragjykimet, sepse duke qenë një këngëtare, tash më zbesoj se do të mungoj kjo pjesa. Paragjykimet janë mesin tonë, qysh se dalin prej shtëpisë, janë paragjykimet, por unë se kam pas kur këtë pjesë më intereson hiç. Le të flasin, të stërflasin, ka me të folë, ka me stërfolë. Ja duli kënga. Nuk lajnë, as kënë pa fjarë që as mus ka me më lajnë. Ashtë me tepër që kemi një vajzë bukuroshë si Sara Bella, që lërë më. Mirë, edhe për emrin është shumë interesant. Edhe pak më parë po diskutoni me Marion, që nga momenti parë që i prezentuar tek ne me emrin Sara Bella. Mund thrasim edhe Sara dhe Bella, po si lini se emrin. Kam pas mamin tren. Ka pu një emër të veçantë. Dhe falenderoj për këtë. Po... Si lini se emrin, të më thonë, është bashkim apo... Ka dosh me bashku dy emra, për me dollë diqka e veçant, edhe ka dollë Sara Bella. Kjo është ideja, Sara Bella, okej, edhe e vërtet mami, ja? Por, shumica në thirin edhe Bella, ja vetëm Bella. Aja, nuk e pranojmë të pjesën, sepse jeta mam Bella. Mirë, është momenti për të pyetur Sara Bellën edhe për projektet e ardhshme, se normalisht ka nisur, por është një rrugëtim i gjatë që ke dëshirën edhe për ta promovuar gjithnjë më shumë apo jo. Po, në fakt kam plan një projekt tjetër të afërt, mas 2-3 muaj mund dalim. Për verë, domethënë. Okej, për sezonin veror kemi diçka si do të jetë kënga e rishë? Ritëm. Po. Okej, urojmë që të jetë edhe hiti i verës, pse jo. Çat ke na risk. Cila është ajo që ti preferon më tepër të vishesh në videoklipet e tua, në këngët që ti sjell, domethënë. Kemi vënë re që tek kënga mendja jep pak tek më shumë klasike, le ta quajmë të tillë. Por si do të jetë kënga e rishë vjen? Do të kemi zhdeshje, më kjo është ideja. Kongën e parë dishe me dalë serioze, kështu si që jam, a kupton t'jo la impact të mirë njërës. Shumë e bukurë ideja. Ndërsa dyten, nuk e di. Aty. Dhe më thanë, do të fidoj nga pak e nga pak, dhe më thanë. Shë. Pika më shë pusë. Do të ketë figurat të tjera në videoklipet e tua, Sara Bella? Në bashkëpunime, do të ketë njerëz figurant, pra të cilët do të performojnë këngë, apo do të jesh ti që do t'i performosh të gjitha? Jo, në këngë por nuk kam marrë, dhe me thonë se deshe me paraqit vete, mase ne në këngë tjera duhet për me mush edhe klipi, me dalë normal, bukur dhe me thonë duhet me pas, edhe teren duhet me dalë normal, edhe figurant duhet me marrë. Ke menduar se ku duhet të realizosh si videoklip? Ja, se ka menu, thjesht dhe me thonë e di që ka për të bëjë një ritëm dhe me thonë kongë, se ku e te këqysh nuk e di. Do të jap një ide? Ha. Për të promovuar vëndin e gjithë se cilit për i nesh, dhe me thonë vëndin ku jetojmë, nuk thëmë vetëm Shqipëri në përgjithësia, sepse është vëndin të gjithve, por Shkodrën, vëndin ku ti jeton, pse jo do t'ishte shumë këndshëm në këtë rast, apo jo? Në fakt, kam menimin që në Shkodër do të realizoj. Okej, dhe më thonë që do rritakohemi sërish këtu. Normal. Mirë, do të më thuash edhe në familjen tënde, sa pjestar jeni? 5. Mama, baba, unë dhe 2 vlezni. Jo, moj. 2 vlezër. Jam e movja. Shumë ke me fat atjerë, sepse me 2 vlezër nuk është fare thjesht dhe soj. Jam lider. Atëherë, me që jemi të klideri, cili është pasion i fshihur i Sara Bellës, përveç këngës? Aktrimi. Do më thënë shë, po e kuptojmë edhe entuziasmin e Sara Bellës në këtë rast. Shumë bukur, e kemë nduar ta...
realizosh një moment diçka për aktrimin? Kur kam qenë më e vogël kisha dëshirë më bë aktor turke, por që mbeti ëndër sirtare. Pse jo, në fakt po ta vesh re edhe nga tiparet i paske patur të gjitha mundësit për të qenë pjesë e serialeve ndoshta pse jo. Tiparet i kam, po s'kam ku i marr turqi. Nuk i dihet, ti sapo e ke filluar karrierën tënde, edhe pse jo, do të kesh surprizat ndoshta një moment. Sepse është edhe kjo, them edhe një herë, nga natyra, nga entuziazmi që ti shpreh, tiparet gjithashtu po që përshtatesh mjaft mirë, kështu që nuk i dihet asnjëherë kësaj. Do të shohim ndoshta sërish në të tilla projekte kaq të bukura. Mbetet për të parë. Atëherë, një pyetje pikante, sepse nuk rrim dot pa marrë dhëna më tepër për Sarabelën. Është e dashuruar Sarabela se? Shumë e dashuruar jam me muzikën. Unë lë suspans, na ngrive gjakun. E tha, bukur. Mirë. Si është përditshmëria jote Sarabela? Çfarë si fillon edhe si mbaron një ditë Sarabela? Fillon. E them Sarabela ka shpesh se më pëlqen për ta thënë si emër, por kjo është vërtetë, më pëlqen. Fillon çojm qysh dot Nadjes. Bukur. Nuse për shtëpi. Pa. Pi një kafe. Rri, bajmë si online kur bajmë, tash kena marru, s'kam që bajton ditën dhe më thonë, mas ditë shkojmë palestër, kaq. Si është marrëdhënia jote se më bërët për shtypje dje kur më the, shiko jam palestër, flasim më vonë. Po isha në palestër tash që në palestër shkojmë u ushtru. Shumë e mirë, kjo është një kulturë për vetë vetën, në fakt në rratë parë, por sa ku ke që ushtrosh në palestër? Unë kam ushtru gjithmonë, dhe më thonë, shtuna për shpia, ka 2 muaj, duke 2 muaj sa, po kam pas shkolla më përpara, po u mbyllën edhe rivazhdova prapë. Mos ishte muzika dhe videoklipet një iniciativë që ti të vazhdoje të kujdesesh për trupin më shumë? Jo, e kam pas gjithmonë këtë. Okay, pra lind me njeriun për hir të vërtetës. Po. Dhe ushqime që preferon Sarabela më shumë? Mish. Djall. Okay. Këta ushqime që janë pikante. Okay, shumë bukur. Gatuan? Najherë. Edhe çfarë të pëlqen gatuash më shumë? Mish pra prapë. Prapë mish, po mirë si e gatuaj mishin. Sup. Okej, sup. Të pjekur ose gjithsesi vetë ket mish. Ka shumë edhe pas mishit. E çu, diç me një vajzë. Mirë, mishi nuk han mish. Në balkon. Jo, më nuk do të rri. Wow, sa bukur e kemi filluar. Përsërisht. Vazhdon intervista shumë e këndshme, nuk do të shuaj absolutisht intervistë, sepse realisht një kënaqësi e vërtet për të patur Sarabelën në kënga juaj në këtë formë kështu, edhe është pikërisht personazhi tipik i emisionit Kënga juaj, sepse ne të dy nuk na mungon të qeshura edhe ti i ke dhënë qershi ambitor të gjithë programit. Një karakteristikë të veçantë që Sarabela ka dhe që do ta ndajmë publikun. Që kam mund. Që ne nuk e dim, përveç asaj çfarë pam. E qeshur, e sinqert, kaq. Do doje të ishe më pak e sinqert, Sarabela? Jo. Ka ndodhur që ta shfrytëzojnë këtë pjesën tënde? Sepse është... Po tashi ka ndodhur, por s'mi intereson gjithsesi, unë bashdoj të më thonë ma temen. I bie 12, Sarabela, shu që se vret më ndjen absolutisht. Prit e zot me më shku du majt e një minutë. E ti e ki flak, ma, e ti e ki flak. Mirë, ku e shikon veten pas 10 vitesh? Si e shikon Sarabela, një këndë vështrim? Pas 10 vitesh, ku e shof... Ju në balkon bashkis. Ja, ja, këtu ja i shova. Ju në balkon bashkis. Na i balkon në kun në Evropa. Do një vilë shu, okej. Ku e shof veten? Nuk e di. Në sken. Sërish në sken. Pa. E martuar më fmi? Normal, po e zëllë me dek single. Bukur! O, super këndë vështrimi Sarabeles. Ti ishte për të shiren time, nuk e ti nuk të të baron të kur kjo intervjis për hirës vërtetes, por është momenti për të lënë mishtan për shijuar këngën e rejtë Sarabeles. Menja, është e që të të vinë në Radio Shkodra 92 MHz. Menja, gjithësha sot është e ndërgjilë, jo sot në qitë kohen gjithmonë, e ndërgjilë me menën, kështu që menja është ajo që të ngri, që të tur, që t'i ban gjitha. Kështu që okay. Menja. Kjo është mesazhi i duhur që na vjen nga Sarabela. Unë pse jo, do doja t'i përshëndesja shumë fort prindrit tuaj që kanë një vajzë kaq të përkulluar sa ty. Edhe të falenderoj shumë fort që përzgjodhe pikërisht emisionin Kënga juaj për çon me ne. Edhe do të jemi kështu të dyja. Okej. Okay. Duke i dhënë një përçafim të gjithë atyre që po na shohin. Kalofshi bukur. Kënga juaj. Programi i përditshëm që ju informon mbi të rejat në muzikë. Showbiz dhe historinë e hiteve dhe artistëve legjendar. Vjen çdo ditë në Radio Shkodra 92 MHz.
Vlerat e një qyteti të lashtë, të kthendur ndër tinguj, ndërthurur me perlat e muzikës popullore shkodrane, do të vinë çdo ditë në këtë program. Nga juaj,